VMRO DPMN ka kërkuar dorëheqjen e kreut aktual të opozitës Venko Filipçe, duke cilësuar atë si hijen e Zoran Zaevit. Sipas kësaj partie, në drejtimin e dyshës Filipçe Zaev, Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë është përballur me krizë të thellë dhe rënje historike në mbështetje. Viktoria Andonovska deklaroi se Filipçe duhet të tërhiqet për t'i hapur rrugë një opozite më të fortë dhe më të besueshme. Vlladenjeto në Filipçe i Zaev. Qeverisja e Filipçes dhe Zaevit me LSDM e çoi partinë drejt kolapsit dhe për këtë dëshmon edhe rezultati i këtyre zgjedhjeve lokale, në të cilat LSDM fitoi vetëm 6 komuna, 126.000 vota dhe rreth 230 këshilltar. Njëkohësisht, ajo humbi edhe bastionet e saj dikur të forta. Sipas Andonovskës, për LSDM është e domosdoshme të ndërpritet lidhja e kërthizës mes Filipçes dhe Zaevit nëse dëshiron të mbjetoj politikisht. Në zgjedhjet e fundit lokale, Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë ka dalë fituese vetëm në 6 komuna. Nga të gjitha bastionet, ajo ka arritur ta fitojë vetëm komunën e qendrës, ndërkaq e ka humbur edhe Strumicën. 6 komunat e fituara, LSDM-ja 3 prej tyre i ka fituar në rrethin e parë të zgjedhjeve lokale më 19 tetor, 3 i ka fituar më 2 nëntor në rrethin e dytë të zgjedhjeve lokale.